jetu editu video edhe jetu pas ka gjë shumë lag. Po isha qëtu do renders që shkruj, po nuk e dim cila çka është. Jena në premier qëtu, edhe në timeline i kena 3 lloje ngjyrav për render. Domethënë është e gjelbërt, e verdhë edhe e kuqe. Po këto të trijat e kanë një kuptim në veti. E gjelbërta tregon që kjo është bo render. Domethënë nuk ka problem kompjuteri me bo playback ose me lujt video. E dyta është që nuk është bo render, po kompjuteri nuk e ka dhe këta problem me bo play. Domethënë nëse unë e lëshoj qëtu videon, ku pas bo në mod, kur jam konë nuk këqitet, domethënë nuk kam lag. E kuqe është kur përdoret zakonisht efekte në video, edhe nuk është e bo me render, edhe plus Premiera ka me pos problem ose ka me pos lag me bo play qatë video. Që pe provojnë në këtë rast, a mundet me bo play a ju, pe vreni që veç 1350, po këqitet. Logaritëm në 2 foto. Edhe kjo të regon ty që nëse i ki mundësim për momentin, bënë render edhe këqyre se qa ke bo deri tash. Po më ne qa ke editu. Nëse ki komplet një video me të kuqe, ka mundësimi pos frame rate-at dalem. Për shemëll timeline-i mu konë 30 frame ose 60 frame, e video mu konë 24 frame. Unë e provova në kompjuter tem, për që di, nuk më që të ke problem, në më në kretë vija e verdhë konë. Po ka njëherë nëse të bjen komplet video me qitë në timeline, edhe mu konë kretë e kuqe, dihet që te frame rate atja ke huqë diçka. Kështu që gjoja momentin që kur te qish video në timeline, me u konë në fillim ngjyra e verdhë, se qashtu du të më konë normale. Sikur në këtë rast, unë për shembull e kopje qëtë video, edhe pe baj drag and drop. Pe vreni që komplet du të më konë e verdhë. Po tash na këtë sekuencë mujna me bërë render, që mos me pas problem për me bo playback. Shkojna te sekuenca, edhe i kena 3 lloje. Render effects into out, render into out, edhe render selection. Qka është e pora render effects into out? Kjo i bjen bën një render veç ato video që i kom qitë efekte. Si kërën në këtë rast, kësoj videos fundit i kom qitë glitch të ankohen, edhe është e kuqe dhe me thonë. Ko efekte në ta. Ndërsa kjo tjetra nuk është e bo me render, po as nuk ka efekte kur gjo. Edhe tash na, nëse i kishëm kliku sequence edhe render effects into out, na i kish bo render veç pjesën e fundit. Render effects into out. Pe vreni që kur e klikum render effects into out, na i boni render veç pjesën e fundit, po këta nuk e prejki. Edhe tash kjo video bëhet play në mënyrë normale, pa problem. Se e ki 16.9, po ashtu është kur e kishme shti që të fot. Tash qka është e dyta render into out. Render into out i bjen bën e render që ki në timeline. Me efekte, me video që është normale, me ngjyrë të verdhë, me krejt. Pikqyrum, api bën të dyjat, api bën veç njënën. Edhe shkojnë atë sequence edhe bëjmë render into out, ose me shkurtesë e keni veç enterin në tastier. Që kur e klikuam herën e dytë render into out, i ro bën e render komplet timeline-in. Edhe më nuk e ka këqyr ako efekte as konta, veç e ka bërë render komplet. Edhe e treta është render selection. Render selection i bjen, selektoj një klip edhe veç ata bën e render. Do me thonë, e kom selektu që kështë klipi me të bordh, edhe kom selektu qëta, edhe kur te klikoj këtu sequence render selection, ma bën render veç qëta. Nashta më me pos edhe një video tjetër që është me të kuqe, po kjo ta bën render veç ato që e ke selektu. Do me thonë na videon tash për selektojna, edhe bëjmë render selection. Në përvreni që e ka bo render komplet qëta, amo kjo tjetër nuk e ka prek. Qka është një mundësi e mirë, është që mënesh me bo specifik një pjesë render. Do me thonë e ki videon 10 minuta, gjysë orë ose 1 orë, po ti ndën me bo render veç një pjesë ku i ka 15 sekonda, ku e ke përdor një glitch shumë të ronë. Edhe nuk të vynë ty pa qore me bo render komplet video në 10 minuta, ku ti halo ki me punu në ta. Amo të vynë veç me po qatë pjesën se qysh po rren glitchin ta. Edhe ata mënesh me bo kështo. Për shembull e kena qëtë video shumë gjatë, edhe ti ja ke qitë një glitch pezojna, edhe veç që to që ke pjesa nuk po të lunë mirë, do më thonë nuk pesha playbackin mirë, mënesh me bo i, që i bjen in point, edhe out, që i bjen out point. Edhe kjo ko më ta bo render veç qëtë pjesën e selektu me qëto. Do më thonë enter. Edhe pe vreni tash që veç qëtë pjesën ku e ke selektu ti ta ka bo render. Këtë tjetërën nuk e ka prek. Që kjo është për me pështu kohë vetit. Edhe one të kisha sugjeru tyje, veç momente ku kompjuteri s'mundet më ta bo playback, ose momente kur e ke qitë një glitch me një vend ku ti ki qef me posë që shdukët. Mos me bo render ta në kohën se të merë kohë, se plus në fund prap ka mu bo render video. Kështu që kurse i vetit ku, bane një video sa ma shpejt, po mënyrën sa ma të mirë të mundshme. Këtë selektimi mund është me hek në fund me kliku me djathtën, edhe me bo clear in and out, ose unë e këmë bo një shortcut, që e ka shkru një në kë, edhe e hek selektimin. Se shpesh shumë roke me hek selektimin, edhe më shkoj ke pak nerva. Një tip interesant është nëse dën
një video që e ke editu edhe dën me po që ata shumë shpesh, është shumë e mirë që kjo, mundesh me bo in, mundesh me bo out, edhe me kliku qëta, loop playback. Nëse qëta nuk e shesh qëtu, e ki te plusi qëtu, te video editor, edhe e gjon loop playback, edhe e kop e ban drag and drop. Okej, tash kur te bajsh qështu, tankon, kjo mund më të bo ty replay, edhe t'i veç e këshyrë. Ajo arre non-stop stop. 1350 se ajo arre non-stop stop. 1350 se Kjo është e mirë kur nuk jetu mujt me dëgju diçka, ose kur jetu punu me audio, do të me këshyrë a është të rritë zoni, a të zvoglu, veç i banë qëtë trika edhe nuk i me pos probleme këthy tanko në vetë me dorë. Edhe render audio është kur ki shumë audio t'i banë render që mos më të vanu, one këta nuk është e përdore qaq, këta veç kur bëhet render komplet video. Edhe këtë dyja të fundit janë me bo delete render files. Do më thonë qëtë që ti ke bo render të ka bo me gjelbërt, këto e në rujt dikun në kompjuter. Edhe kur ti thush ti delete render files, i bjen që fshi që të fojla që ti ke bo render e mos ma ngarko kompjuteri ma shumë. Video nuk ta prek, nuk ta prish editimin kur gjo, po veç ti fshin fojlat ma herë që ti ke bo render të ankohen. Edhe kjo është e mirë për me rujt hapësirën kompjuter ose storage. Që kjo kesa i përket renderit, shpresoj që ka pëlqyer, nëse ka pëlqyer bëni like videon, bëni edhe subscribe edhe na shihim në videon e ardhshme. Peace out.